Kjo histori të trondit shpirtin dhe të përlot zemrën. Kjo është historia reale, ku shumë prej njerëzve e gjen veten në të. Fatkesisht, disa vende kanë si traditë ku duan me çdo kusht fëmijët diem në vend të vajzave. Por në fenë e paqes dhe të arsyes, në Islam nuk ka vend për këtë kusht. Pjesa më e madhe e profetëve kishin fëmijë vajza. Vajza në Islam ka pozitë lartë. Për këtë temë, nëse doni të thelloheni dhe të mësoni më shumë rreth kësaj të vërtete, mjafton të dëgjoni videon që kemi postuar në YouTube me titullin Muslimanët duan vetëm fëmijë djem apo edhe vajza. Si qëndron e vërteta? Tregohet për një profesoreshtë të një shkolle, e cila kishte pamje dhe moral të bukur, por ishte e pamartuar. Prandaj, njëherë, shoqet e saj e pyesin: "Pse nuk je martuar deri tani?" Shoqet i kishin për asaj një pyetje normale, po pa e ditur mirë se si qëndron e vërteta rreth kësaj pyetje. E vërteta që ato do të mësonin, të trondiste, të bënte të lotoje. Dhe ajo tregon: një grua kishte pasur 5 vajza dhe burri i saj e kërcënonte se nëse e linte edhe një vajzë tjetër, ajo vajzë nuk do të kishte vend në shtëpinë e tyre. Gruaja pas një kohë lindi përsëri vajzë, dhe burri i saj e mori atë vajzë dhe u përpoq ta largonte nga shtëpia. Donte ta braktiste, donte ta merrte dikush që s'kishte fëmijë. Por pas shumë përpjekjesh u dorëzua dhe mbajti vajzën e tij. Gjatë kohës që burri mendonte dhe përpiqej të largonte vajzën e tij, nëna vazhdimisht ngrinte duart drejt krijuesit dhe lutej për vajzën e saj. Buza i dridhej dhe nga syt pikonin lot. Lot këto që hapnin dyert e qiellit. Këto ishin lot nëne. Mund të duket e pa imagjinueshme në ditët e sotme që si mundet një prind të braktisë fëmijën e vet. Por në botë ka pasur raste. Madje ka edhe në ditët e sotme. Kjo është diçka e trishtë dhe shqetësuese, sepse njeriu duhet të jetë i kënaqur dhe falënderues me atë çka i dhuron krijuesi, qoftë fëmia, vajzë apo djalë. Fëmijët janë dhuratë dhe amanet. Por ky baba, i tillë ishte. Ai donte me çdo kusht djalë. Pas një far kohe, gruaja përsëri mbeti shtatzën dhe frika se përsëri do të jetë vajzë. Por krijuesi i madhuruar i dha mashkull. Pas një periudhe të shkurtër i vdiq vajza më e madhe dhe pastaj nëna lindi 5 djem dhe i vdiqën edhe 5 vajzat. Mbeti ajo më e vogla, prej të cilës babai donte të shpëtonte, mbeti ajo vajzë ku babai donte ta braktiste. Ai donte ta braktiste, por nuk ishte në dijeni se çfarë do të ndodhte më pas. Profesoresha i pyeti shoqet: "A e dini se cila është ajo vajzë që babai i saj dëshironte që të shpëtoi prej saj?" "Ajo jam unë. Dhe arsyeja pse unë nuk u martova është sepse babai im është plak, kurse nëna ka vdekur dhe nuk ka askush që të kujdeset për të. Kurse sa u përket vëllezërve të mi, ata jetojnë jashtë, jetojnë në emigrim, janë shumë larg banesës. Ata vinë një ose dy herë në vit. Babai im shpesh qan për atë se çfarë ka vepruar me mua." Vëllezër dhe motra, bëhuni falënderues ndaj begative që krijuesi të ka dhuruar. Fëmijët janë dhuratë dhe amanet. Edukoj, luaj me ta, dhuroj dashuri dhe këshilloj të ndriçoj në jetë, sepse do vi një moment ku ti do kesh nevoj për ta. Dy vlezër kanë qenë prej gjaku, na ditë vërtet të regonë Muhamedi a.s. Dhe njëri ishte vese. I e ta i kështë ka plu, pinte alkohol, kishte dëshirë femrat. Shëshri e keqe lunë të bigjos, e kishin mbuluat e veset. Laj tjetër, me namaz, me agjërim, në është ta ka qenë horë si puna jonë, se së tregohet me specifika se hadithi është esencial,
edhe sikur e kishte sprovu atllajin tjetër sa herë shifte, më i foli herë me butësi, më i foli herë me mirësi, më e këshilloi herë, më ia marrui hall, më ia marrui punë, më i busqesh herë janë ziu jetën vllajt. O gjinafqar, o pianec, o bigjosçi, o i keq, o kshu, do i lesh këto apo nuk e ke idenë çka ka për gjet. Edhe ai am mam lerace, ke parasysh kur je me vesën çdo më të ndonë se ti si je kënaq me vesën e tuaja. Sa e shikon te prap. O gjinafqar, ty s'fal kur Allahu i tha i dite. La haula wala quwata illa billah. Kush e di Zoti? Ku dinde fal apo s'fal i madhi Zot mund të ketë 1000 arsyetime që Zoti do ta falë në ditë gjykimi. Tha, o mëkatar. O ti që je pianec. Imagjino, a është gjua e një muslimani kjo? A është gjua e një muslimane e kjo? Profeti alayhis salam e çuditshme. I erdhi njëri i pishëm sytë profetit, subhanallah al-adhim. Ne kemi ëndër, me pa në ëndër. Jo ta kishe realisht, live. Ai, e kështë bo atë gabim, ishte ideur totalisht dhe qëlloj për para profetit a.s. E kështë shtyrë shëjtani mi më katë ka isë madhë, për para profetit, turbi madhë. Dhe profetit, bashkë me shokët, ishte sa e pan ungret njëri. Tha, të malë koftë Allahu. I tha ati që i kështë pirë, edhe e bon i lanet, e malkoj, tha jo, Muhammedi a.s. Tha jo, mos e bon atë, sepse tha i e donë Allahun dhe dërgumin e ti. Se ne zbëjmë gjinavën e, ku del t'u e drejta t'i thush tjetërit, malku më qofsh, i shkatru mje, s't'fal Allah, kush e ti? Se i merë këto drejta ati që i ka vetëm Zotë i gjithësisë? Më qëfë se je i sinqert, se këta e bëjnë dhe të pas sinqert, që du me nga tru njërzim, po dhe më qëfë se je i sinqert, mos e bën kur këtë gabim. Por, këshilo me urtësi, me menqëri, dhe këshilo pakër pak, se ke i mi kusur e vetë regulot tuja tjerë. Mos bo si profesori më katit, kotë se ti ke, dhe kemi pa fund vetë gjinafe, mos rrim gjithë ditën du marë me tjerët. Një këshilë të përgjithshme dhe vazhdo jetën se i ke vetë kusur e sa të dush me ti numru, së numron me kompjuterin bashkohor. Qëke që merësh me tjerët? Kur të del rasti në familje, ku do, me butësi, me menqëri, dhe duke ja thonë drejt tjetrit, o filan, ti e ke këtë mëkat, po, ka mund më shumë se ty, hajt ti lem gjithë bashkë mëkatet që kemi. Kjo është gjua e një muslimanit menqër, vizionar, që ka kuptu islam real, jo mashtrus që sillet majtas djathas, që është fut në mjaltin, në esencën, në bukurin dhe pastërtin e Kuranit. Ky person, kur i tha, ty Allah u stval, lajt vet, u hidhru i madhi Zotë. Dhe mas pak ko është i ndodhë aksident. Ky që kështë qenë me këto vese, i dite kështë thonë me njetë. Kështë thonë, do këthej. Alkoli, së më zori faqe bardhë. Rruga me femra, nuk më lanë asë një loj digniteti njetë. Rruga i bigjozit, asë një të mirë s'pash. Ate lekë që du t'ja qojshë e fmive, ja qova njëri u t'huj që kështë hapë qëndrën e bigjozit. Gjitha këto mu më shkatrunë. I madhi Zot mi e forcë, unë du me këthy ke rruga pasër dhe e mirë islame. Mosu qudit la, dhe a i që ty s'ta pret mende që mund të klej, a i këthen dhe ti quditesh. As njëri, sa është i gjallë, mos gudzo me thonë, ky zbot kur musliman, bojt a i dhe më i mirë se ty. Edhe u këthy, tha i madhi Zot, me njetë pasër, më këthe ke rruga jote, kam po shumë gjinafe, po dhe i rajote i madhi Zot është të hapur për të falë. Në bas pak ko është aksident të dy vlezit vdesi. Rekon profeti alayhis salam. Dalin për para sundusit mas gjithsis. Tha o ti që u pendove të kam falë, shkon në gjenet. Tha ti që i thej këtis të kam falë, ti si e falë, shkon në gjenet. Thot profeti alayhis salam. Jetë të ndryshuara. Jetë të ndryshuara është rubrika e re e cile do pasqyroj ashtu si ç'është jetën e njerëzve, e shqiptarëve tonë. Kjo rubrik do pasqyroj mirësitë që shqiptarët bëjnë për njëri tjetrin. Ashtu, të përgjumur, madje edhe në shumë raste të paushqyer, dilnin mes maleve, mes kodrave, mes ferrave, dilnin përmbietes, teksa moshatarët e tyre shijonin shtratin e ngrohtë dhe endeshin mes ëndrave. Këta fëmijë ishin ndryshe, sepse ata endeshin mes baltës, shiut, mes të ftohtit të acartë. Vuajtjet e tyre nuk mund të përshkruhen. Ato
mes lotëve, na i tregoi Elizabeta, vajza e vogël, e cila tronditi zemrat e shqiptarve. Unë ngrihem që në orën 5 me motrën, e vi për kërmijë, asë s'kemi qatajmi qik bukë. Ngrihem në orën 5, vim për kërmijë, i kemi qapit lakë të shkollë. Më lakë ishë në prejhanqët dhe i bënë robe qunë. Por si ishte jeta e tyre pas vdekjes së babait? Pas vdekjes së babait ka qenë një jetë shumë e vështirë. U detyruam që të punonim vetë bashkë me mamën. U detyruam të mbledhim kërmi ose lulen. Edhe kur ikni, për shkakun ngriheshin në orën 5 deri në orën 8. Më pas ktheheshin për të shkonim në shkollë. Ftohtë, vishnim gjupa, lagshin nga këmbët, hynim në përjanxhë se s'kishim, vetëm kur binte shi ose veshët, mbinim 2-3-4 file. S'kishim që atë bënim që të mirë një pak të mushim për një, që të shtynim ditën, se s'kishim. Në qovë se binte shi, më mbinim 10 file bashkë me motrën ose vlajë, në qovë se nuk binte shi, zdo mirë një para në ditët fare. S'kishim mundësi, s'kishte kërmej. Kjo do të thotë që për ta s'kishte të ardhur. Kjo do të thotë që ata s'kishin me çfarë të ushqeheshin. Nëse e pyet Klajdin se si doli sot, ai përgjigjet. Fare se s'ka rëshi. Së pa ka vle. Yeah. Përpos shumë halleve, brengave, përpos humbjes së babait, kjo familje kishte shumë borxhe. Borxhe këto që duhet të laheshin, borxhe këto që shkurtonin jetën e nënës, sepse përgjegjësia binte mbi të. Kur nuk i shlyja unë borxhet, kur, derisa të vdisja nuk i shlyja ata borxhe unë që kisha. Kisha shumë borxhe edhe shumë llafe. Se thoshin, a i vdiq, po ne na ngjeli borxhi palor. Edhe mbinte mua jo. Sa herë që kujtojnë ata emra që më binte, kishte rastësi që kujtosha, ishte emër tjetër, po kujtosha ai emër, më thosha o Zot, është i filanit që kanë bërë. Nuk di, nuk e mendoja kurrë dhe nuk kisha fare absolutisht shpresë që unë do laja bërç. Por mrekullia me lejen e krijuesit ndodh. Shqiptarët i hoqën kësaj familje një barë të madhe e lehtësuar, por surprizat akoma nuk ishin mbaruar. Përshëndetje. Ulluni, se që e kanë treta mamë. Sonja, aty. Përshëndetje dhe punë të mbarë. Neve kemi ardhur sot për të bërë një transfer, një transaksion, nga numri i llogarisë Fondacionit Firdeus për në numrin e llogarisë zonjës Omeri. Motivacioni, ju lutem, duhet përsaktohet larja e borxheve të kësaj familje për disa sprova dhe problematika që kanë pasur në të kaluar. Që ose është e mundur, sa më shpejt se edhe ne dum që lekët shkojnë në numre zonjës. Logarin e banka të? Po. Dhe mund të procedojmë direkt me kalimin e fondë nga logaria e fondacionit Firdeus me logarin e zonjës. Shumë faleminderit. Tukët se këte e mba një, këte e kemi në. Shala me mirësi e me bereqet, për ta japë shu si simbol. Zotë i urojt, zotë i ubeku. I shala ti ka lecu disa gjëra në sprova dhe mlaja që ke. Shumë zotë i urojt. I shala ato engjët që ke të rriten me mirësi e me begati. Zotë i urojt, zotë. Gjithë dhe bashkë i shala. Qyja dite që tërhoqa lekët ka merdhur në shpi nuk kam pushur farë. Ku i kam patur edhe i kam ardhe në telefon njërzit një për një, ata thoshin jo, po pse këte e ne, thashë unë duat të qaj amanetin në vend, edhe va kom lorë të gjithë e borgjit thije për pe.
Tani jam shumë e qetë. Elvisi së bashku me Fatmën u nis drejt banesës së tyre, por si e kujton nëna dhe vajza e madhe atë moment? A babon, qëja dite, qëja din, datë 29 prill, ka ndryshuar jeta komplet të unë. Se mamën dhe datën dhe ditën, që nuk e di ka ndryshuar qëja dite, të paktën se angsti dhe ajo të stresur, po më grin shumë. Kur pash gjagjin Elvisin dhe Fatmën, pash mra një shpres, do jem dhe unë një risi gjithë tjerët, dhe kisha si përkraje, do më lëqon të një mundësi që tisha si gjithë fëmijët e tjerë, nxënësit e tjerë. Thash që këta do më ndihmojnë bashkë me shqiptar për shqiptarët, ku që janë kudo në botë. Qa orë dimë gjësë? 9:54 gjësë, që të gjenë gjësën, drejtë zale. Po pasaj, shko në shkollë? Po në shkollë. Po nuk lodhin më? Lodhin më. Në selek arini me bo? Aj, sa gjenë? Afërsisht, sa bëjnë mami? Sa mund bëjnë mujë? Sa është një kile kërmiqë e shisnja? 500 lekë. Sa kile të bojnë, aq që marrin në hendë 3 ditë për shumë. Sa bojnë një kile? 500 lekë. 500 lekë që të vjetë? 300, bojnë 300 një kile. 500 lekë të vjetëre? Po, ma jo, 300. Kile, aq është. Jo 5.000 lekë? Jo, 500 lekë, që unë tjetë 5.000... Asë gjusë euro? Po, pra, se unë nuk e di do kretë me euro, po, aq. Sa bojnë ju merë ajo i kile me mlekë? Po, dalim në nga mabes, du të amrim dhe shkollën, që të shkojmë e shkollën, se të edhe gjithë së kemi shkollën. Në fjellë, qojnë në pesë mëgjesit, dheri sa dhjo... Po, do punoj që të vjen dhe larkë rruga, dhe du të amrim dhe sa më shpenë, që. Për 500 lek vjetë? Do më thonë, këto du të bëjnë 70 kile kërmi, për të blej një thesë më mija. E di ti unë kam gocën time, 2 vjetë më të vogër se sa ty. Edhe për zotë më është dritë shpirti kur të kam pasë. Imagino asjen, dalim gjesë për të mbledhë kërmi. Mami Silvia, çdo muaj, do keni një pension 500.000 lekë. Zoti është përbleft. Që për ato që janë të diasporës ose për ato që i llogarisin me euro, janë afërsisht 400 e pak euro. E rëndësishme është që me 500.000 lekë në muaj, besoj që është shumë më shumë se ajo që mbledhin fëmijët dhe është shumë lehtësuese aktualisht për familjen tuaj. Selvi, na prit tani për shpintade, se ne era parë që vim, jemi musafirë. Ua, të finja. Hajde, hajde, ta shofim. Mos kemi nga truar shpithu ti? Po, nuk është e inja, jo. Hajde. Më prins, më kurosh. Bane dhe shumë, si të mos dhe gjë shqiptarë që kanë kontribuat, dhe s'kam si të tanë ty. Ne u kënaqëm duke i përqafu sot. Të gjithë shqiptarë t'i falenderoj shumë, se nuk e imaginoja të kisha këtë shtëpi tani. Ju përqafoj shumë të rjetën me mërzëti, papi Andena Tiranu me fiktu. Nuk e imaginoja.
Këto momente përlotën zemrat e mbar shqiptarve. Këto momente dëshmonin veprat e mira që shqiptarët kryenin. Këto çaste prekse tregonin lumturinë e fëmijëve jetim. Por sot, si janë këta fëmijë? Si ka ndryshuar jeta e tyre? Nuk isha shpresë për jetën. Ka ndryshuar jashtë natën, nuk e prisja që të ndryshonte kaq shpejt para vdekjes së babait, po ndryshoi shumë shpejt. Nuk kemi më borxhe, nuk kemi më halle, nuk dalim asnjëherë. Tash ngrihemi në orën e caktuar për të shkuar në shkollë, nuk shkojmë më me vonesë. Nuk i gjej më mësuese justifikime që ashtu sepse shkojnë në orën e caktuar. Tash edhe mamin, për shkak të një llomën e detyrave, kanë vetë kur të fle vetë, jo që të fle më me mamin me divan apo me një krevat flem të katër bashkë. Tash e kam llomën time, çdo gjë e kam personale. Atësh më mungonte çdo gjë, më mungonte një krevat që të bëja të flija për veten time, se flinim të katër me një vend. Për të dalë në banjë ose kisha frikë, të dilja mbrenda ngrisha vetëm, po qoja mamin se kisha frikë të dilja vetëm. Kurse tani janë shumë mirë, i falenderoj të gjithë që mi futën këto kushte. Krevatin ti me kamri, rrje qetë tani, nuk jam me mërzitur ma. Pikse pari do t'i bëja gjatë televizit, që mori atë dhe erdi këtu të ne, në gëzoj, edhe shqiptar për shqiptar që i falenderoj jashtë mase që derdhen lek apo gjëra tjera që vun dorën në zemër për ne. Elvis Naçi dhe Fatma do jenë si prindërit e mi. Pavarësisht se mamin e kam, po dhe Fatma do mbetet si mamin tim, do ta dua gjithë jetën e desa të ndërë jetën time. Dhe i falenderoj pa mas çdo shqiptar që vun dorën në zemër për tre jetimet për ne. Edhe nuk e di se si t'ua shpërblej këto shqiptarët për shqiptarët që më ndihmuan tani, edhe Elvis Naçit, edhe Fatmës, që bën kit shumë përpjekje për mua. Falenderoj gjagjën Ervis Naçin që më bën këtë shtëpi, se s'kisha as krevat, as tavolina, as televizor, as një gjë. Tashi nuk ikim me përkërmi. Tashi ngrihem në orën 8, ikim lirëshëm në shkollë, mësoj shumë. E falenderoj shumë edhe shqiptarët të gjithë ata që vuan dorën zanë për mua, i falenderoj me mishë me shpirt. U shkon falënderimi im plot me shumë dëshirë, shumë dashuri. Shqiptar, kjo ishte mrekullia që ju bët me lejen e krijuesit. Mos harroni që shumë jetë ndryshuat. Shumë lutje bëhen për ju. Shumë lutje bëhen për familjet tuaja. Zoti ju shpërbleft për çdo mirësi që keni bërë. Zoti ju shpërbleft që gëzoni jetimin, ndryshoni jetën e nevojtarit dhe mendoni për fukaran. Zoti ju shpërbleft familjarisht. Shpeshherë ndodh që njeriu brengoset, mërzitet aq shumë sa që shkon deri në pikëllim. Në këtë gjendje, ai ndihet pa fuqi, pa shpresë. Madje në trurin e tij qarkullon një pyetje nxehtë. Pse? Në Kur'anin Famlart do të mësojmë përgjigjet e 8 pyetjeve të rëndësishme. Ne gjithmonë pyesim, pse po më ndodhin sprovat? Kur'ani përgjigjet. Mendojnë njerëzit se do të lihen të qetë nëse thonë, ne kemi besuar, e që ata nuk do të vijnë në sprov. E, me të vërtet, ne i kemi sjell në sprov ata që kanë qenë para tyre, e Allahu do të tregoj për ata që thonë të vërtetën dhe për ata që gënjejnë. 2. Ne gjithmonë pyesim, pse unë kur nuk arri atë që dëshiroj? Kurani përgjigjet, mund ta urreni një gjë, por ajo është e mirë për ju, e mund të doni një gjë, por ajo është e dëmshme për ju. Allahu e di, e ju nuk e dini. 3. Ne gjithmonë pyesim, pse unë kam gjithë këtë ngarkesë? Kurani përgjigjet, Allahu nuk e ngarkon askënd për të fuqisë që ka. Në dobitë të tij është e mira që bën, kurse në dëm të tij është e keqja që e punon. E me të vërtet me vështirësi arrijet në lehtësi. Me të vërtet me vështirësi arrijet në lehtësi, lumturi. 4. Ne gjithmonë pyesim, pse unë po e humb shpresën? Kurani përgjigjet, mos tregoni liksi dhe mos u pikëlloni, se ju gjithsesi jeni më të lartë nëse jeni besimtar të vërtet. 5. Ne gjithmonë pyesim, si mund të përballen me atë? Kurani përgjigjet,
O besimtar, bëuni të durueshëm edhe të qëndrueshëm. Bëuni të vendosur në kufit të armikut dhe kini frikë Allahun për të arritur shpëtimin e dëshiruar. Ndihmoni veten me durime me namaz. E kjo është një mend vështirë, pos për ata që i përulen Zotit. 6. Ne gjithmonë pyesim, çfarë fitoi unë nga kjo? Kurani përgjigjet, Allahu, me të vërtet, ka bler nga besimtarët e vet, trupin dhe pasurinë e tyre, për t'ju dhuruar xhenetin atyre. 7. Ne gjithmonë pyesim, nga kush varem unë? Kurani përgjigjet, më mjafton mua Allahu, s'ka Zot tjetër përveç ti, unë bështetem tek ai, edhe ai është Zoti i gjithësisë madhështore. 8. Ne gjithmonë pyesim, unë më nuk mund të duroj. Kurani përgjigjet, dhe mos e humni shpresën në mëshirën e Allahut. Me të vërtet, shpresën në mëshirën e Allahut nuk e humbin përpos populli mohues. Vëllezër dhe motra, duhet kuptojmë një koncept gjigant, një koncept që të ndryshon jetën. Krijuesi i botrave do më të mirën për ne. Ai na ka krijuar dhe me mirësi na ka mbuluar. Ne nuk duhet të mërzitemi, as të zhytemi në pesimizëm, sepse nuk fitojmë asgjë. Ajo që na kërkohet është të ecim përpara, të kemi besim te krijuesi, të punojmë dhe të bëjmë vepra të mira, sepse mirësitë do na ndjekin. Vetëm një profet mund ta dinte këtë. Një dëshmi që tregon profecinë e Muhamedit, paqja dhe mëshira e Krijuesit qoftë me të, është se profeti na ka treguar se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Kush i tregoi profetit se ndërtesat në Mekë do të arrinin majat e maleve? Kush e imagjinonte këtë në shekullin e 7, se do të kishte qiell gërvishtëse që do të arrinin lartësi të mëdha? Kush i tregoi profetit se malet e Mekës do të kishin tunele? Përmendet në hadith, kur bazat e maleve do të jenë shpuar dhe hapur. Kush i tregoi profetit se femra do të vishnin rroba nga material që të rinë ngjitur pas trupit? Sahabët nuk e kuptonin këtë hadith në atë kohë, ku profeti ka thënë se do të vijë një kohë kur njerëzit do të jenë të veshur dhe të zhveshur në të njëjtën kohë. Në ditët e sotme, ne e kuptojmë se për çfarë bëhej fjalë në këtë hadith. Kush i tregoi profetit se beduinët në Arabi do të konkuronin me njëri tjetrin, se kush do të bënte ndërtesën më të lartë? Kush i tregoi atij se do të kishte kaq shumë para në zotrim të gadishullit arabik? Kush i tregoi atij se gadishulli arabik do të gjelbërohej dhe do të kishte parqe? Në atë kohë ishte vetëm shkretëtir. Sot ti shikon gjelbërim dhe madje në Dubai ka edhe një kompleks për ski. Profeti, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ne e ka treguar të gjitha këto, dhe kur lexon për shenjat e fundit, kupton se këto janë shenja të qarta dhe nuk ka nevojë për interpretim. Profeti ka thënë se shiu do të djek. Kush i tregoi atij për shiu në acid? Profeti tha se njerëzit e ullët do të jenë kudo dhe njerëzit e moralshëm do të zhduken. Shihni njerëzit sot, ata vishen me veshje të shtrenjta. Nëse shikoni histori, do të vësh re se njerëzit janë veshur gjithmonë në mënyrë fisnike sipas traditave të tyre. Paskush në histori nuk është veshur si njerëzit modern sot. Njerëzit sot paguajnë qindra dollar për mbeturina. Çfarë po ndodh me njerëzit? Ka patur ditë kur heronjt ecnin mbi tokë, por sot çdo hero, çdo njeri, në çfarëdo lloj feje që përpiqet për të përmirësuar njerëzimin, ulet poshtë. Ata duan që ti shkatërrojnë ata, të tregojnë se ata janë si çdo kush dhe që nuk ka asgjë të veçantë tek ta. Kjo është një sëmundje e njerëzve. Duhet të dini që ka njerëz të mirë, ka njerëz që duan të bëjnë mirë, ka dietar dhe duan të shpërndajnë dijen tek njerëzit. Ka e ulia që adhurojnë Zotin dhe që e din mirë se çfarë kanë në zemrat e tyre. Ebu Hanife ka thënë: "Nëse pushtetarët do ta dinin se çfarë kemi ne, pra nëse ata do ta dinin vlerën e dijes dhe besimit, do të dërgonin ushtritë e tyre që ta merrnin prej nesh." Ato çfarë ka thënë Muhamedi, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të, janë të vërteta si drita e diellit. Ato ishin shpallje nga krijuesi i botrave. Këto dhe shumë argumente të tjera të bëjnë të besosh se Muhamedi ishte i dërguari i krijuesit të gjithësisë. Shkoi njëri, dy musliman,
Profeti e ka shpjegu këtë dhe unë e imaginoj se me sa bukuri dhe pasion e ka shpjegu dhe sa dëshirë ka pas mi ndërtu musliman dhe muslimanet me këto koncepte. Shkoj dhe ja bleu shpinë një muslimani tjetër, njëri më i devotshëm se tjetri, njëri më punëmirë se sa tjetri, njëri më i ndershëm se sa tjetri, njëri më amanetgjis se sa tjetri, njëri më familjar se sa tjetri, njëri më besimtar i mirë se sa tjetri, njëri më i begat se sa tjetri, njëri më musliman se sa tjetri. Ja bleu, i dha lekët, i bleu shpinë dhe i bleu tokën. A e bëm kontratën po, të bega tofti madhi, zot e paq me haja. Si që ka hije me qenë një musliman. Neve vlezër dhe motër ndëruar, s'na bërë njëri musliman me dhunë. Ne vetë e pranum se e pam që ajo është e mira me madhe kësaj bote dhe botës tjetër. Ate e pse të vion, këtë se kuptoj dot. Qfar ndodh, mas i farë kohë, e kam të regu t'i kur e them me shumë pasionet dhe sot. Filoj të punoj tokën, e fe subhanallah adhim për nga puna gjeni thesar aty. Kur e gjen thesarim, imagjino, sot me gjeni thesar, që ti se që bëhet, a i si besimtari masë që i se tha, kam ble shpin, kam ble tokën, jo nën tokën se kam ble, se kam halal këtë pasuri. Thesari madhë, me jetu a i, me jetu fmit, me jetu niprit, me jetu brez mas brezi. Asë, universitet islam, s'ju dritë zemra fare. Nuk ju dritë zemra fare, nuk do të mi adit se sa, asë nuk i numroj. Tha, unë kam ble tokën, si përfaqen pra, kam ble shpin, nën tokën jo, unë se kam halal këtë të lekë. Në ore vonë, një t'i shku dhe i trokiti ati që e kështë e ble, edhe ja la thesarin aty. Tha, a i qështë kjo begat, i qështë kjo risk, që po mësjel, po mësjel më shumë se shbleve shpinë dhe tokë, nuk e dinde si jo puna. Tha, kjo të takon ty. Tha, ku? Si? Nuk është dhe imja. Tha, kam punu tokën, duhet ta ken lonë para arësit të tuj, dhe unë e punova e gjeta, nuk e kam blejmat njetë. Këte le kur se fuz shpiu. A i mbeti. Orë ti, thatë begatofti madhi zotë, tha, unë ta kom shqit tokën. Ta kam shit nën tokën, ta kam shit shpinë e ndërtuar e gjitha. Tha ty takon, tha kur se marr, tha asun se fuzi shtëpi. Tani po flasim Islam, të të madhit Zoti qofshin fal. Valla dhe motër të begatoftë i madhi Zot, sot që adhurojnë lekun, kjo duket utopi. Kush e ka zemrën dhe shpirtin e pastër dhe është thellur në mjaltin e Kuranit dhe në perlat profetike, jeton si musliman fisnik. Çfarë ndodhi? Debat kush lënë lekun. Ja kështë, qëfar kujton të se s'kishin tjera, ku ka i musliman mirë dhe i muslimanet mirë që nuk e begatoj me riski madhi zot. Ti kujton se këtë thesar që le, 10 thesare dhe t'i api dhe në fund tjetës i madhi, nuk e aron besimtar të ndershëm dhe të mirë. Por ti duhet e zesh me fizik, nuk vritet për lek. Nuk mashtrohet laj musliman për lek. Nuk vidhet për lek. Nuk bëhen krime për lek. Nuk varfrohen popuj për lek. Nuk i meret jetimi leku. Që të shtosh ti zerët numrin e bankës tënde. Kjo është ignorancë, kjo është pakuptim, kjo është që ke harruar që do vdesësh. Kjo është mashtrosh veten dhe njerëzin. Kurse kjo që po themi ne është e realta, është ajo që çdo musliman dhe muslimane ndershëm e ka të paktën qëllim. Dhe bën debat asnjë se merrte. Atëherë tha shkojmë ke gjykatësi, edhe shkum. Gjykatësi u lumturu pafund që i vite i çështje kaq fisnike që dy njerëz nuk zihen kujt i takon thesari, po dy njerëz zihen dhe thojnë nuk e kam halal. Së është i imi, s'ka si gjo me e dhënë këte. Dhe, si ti gjetë e përgjigjen? Tha a e merë, jo se marë. Po ti a e merë, asu se marë. Dhe u mendu, i shkojnë me ndesh i madhi si sot, se e mira kultivon të mirën, e begata kultivon të begatën. Mjalë të Kuranit kërkon mjalë tjetër, e keqe kërkon të keqe, motra e keqe kërkon motrën e keqe. Zulumi kërkon zulumin e padrejta kërkon të padrejtën. Dhe ai tani duke pa njerëz mirë tha, si ta shtoj këtë mirësi? Dhe desh i madh i Zotit kishte kombinu. E ç'a problemi ka i madh i Zotit me kombinu? Fëmijët e dy familjeve kur kombinoi miliarda e miliarda yje në këtë univers të mrekullueshëm. I tha ai Kadiu gjykatësi tha, ti të begatuft i madh i Zotit që e ka qenë ndershëm. Çfarë fëmijë ke? Tha kam ideal. Me zemër të emocionu me ju drejtu tjetrit, tha shfar fëmi shke, tha kam i vajs. I piti për moshat, korespondoni. Tha, më qofë se doni timen, nuk ishte obligative, ishte sugjerim. Tha, ju të ndershmit, besimtar të ndershëm, të bekuar nga i madhi Zot që ma të nuk veni kënd, ju duhet ashtoni këtë mirësi dhe të kultivoni. Tha, unë, japë këtë fetva apo përgjigje fetare. Djali jotë, martohet me vajzën tënde, fisnike kjo familje,
fisnike kjo familje, e edukuar kjo vajzë, i edukuar kjo djalë. Dhe gjysma e thesarit i takon atij çifti që martohet. Gjysma tjetër i jepet për ato që janë në nevojë. A jeni të kënaqur? Po, i thanë, jemi të kënaqur. Kjo na bën neve të rëndum sot me islamin tonë. Po mos u mërzit. Vllaze motër të begatoft i madh i Zot, mos u mërzit. Unë sot fola për doktoraturën islame dhe e them me pasion. A di pse e mbajta si temë? Unë e di që ne nuk si ne jemi klas parë. A di pse nga kënaqësia me tregu islamin real. A jemi ne në këto nivele? Jo. A synojmë marrit? Po. A jemi në këto nivele? Jo. A synojmë të arrim në islamin real, të bukur, kaq fisnik dhe me amanet? Synojmë shumë. I madhi Zoti qofshin.